Një shpërthim ekskluziv të renditi banorët e lagjes Skënderbeg në qytetin e Shkodrës mëngjesin e së mërkurës. Kriton i shpërtheur rrethorës 4 në pallatin dykatësh, tek dera jashtme e banesës së 50 vjeçarit të Rok Pepaj. Në kohën e shpërthimit, familja Pepaj ishte në gjumë. Fatmirësisht nga shpërthimi nuk ka patur të lënduar në njerëz, por vetëm dëme materiale. Ai është marrë në pyetje, por ka deklaruar se nuk ka konflikte me asnjë person. Burimet bëjnë me dije se eksplozivi mund të jetë shkak i një akmarrje të mundshme ndaj 50 vjeçarit, pasi ai ka qenë i dënuar më parë. Nga informacionet e policisë, mësohet se Rok Pepaj ka qenë i dënuar me 5 vite burg, pasi ishte njëri nga 4 persona të arrestuar në vitin 2005 për transport të eksplozivi nga mali i Zi në drejtim të Shqipërisë. Ai është liruar në vitin 2010.